Me që Syri Televizion jemi në këto momente në hapsirën intervjistës së ditës, sigurisht jemi në lidhje me Skype me deputetin e Partisë Demokratike Zotin Edmond Spaho, njëkohësisht antar i Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike. Zotin Spaho, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë po nisim njëherë bisedën, zotin Spaho, pasi Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike i kishte lënë afat deputetit Lulzim Basha 5 janarin për të liruar zyrat e selisë. Një lirim i cili nuk ka ndodhur. Ju si e shihni këtë arrogancë të zotit Basha për të mbajtur selinë me forcë? Sikur se ju tashmë e dini, Basha është pengi narkoshtetit të Edi Ramës, në vënd që të respekton të afatin për lënjën e selisë Partisë Demokratike, pasi kanë votuar për shkarkimin e ti 4.426 delegat dhe ky vendim është konfirmuar nga rreth 24.000 antarë të Partisë Demokratike në referendumin që u zhvillua në 18 dhjetor, pra në vënd që të respektoj vendimin e të gjithë strukturave të Partisë Demokratike, ai e shfrytëzoi këtë periudhë për ta kthyer PD-n, selinë e saj, në një bunker, në një burg të mbyllur me dyert të blinduara, dritare të zëna me hekura, duke kaluar në një akt të pushtimit të selisë Partisë Demokratike. Dhe kujton që mendimin e narkoshtetit Edi Ramës, cilin edhe e kopjon, pasi Rama ishte ai që blindonte kryeministrin ndaj protestave të qytetarëve në këtë mënyrë, pra kujton se mund ta mbajë me forcë edhe të ruajnë statu quo e një opozite fasad ndaj qeverisë. Në fakt të gjitha këto përpjekje kanë për të dështuar. Demokratët janë të vendosur të zbatojnë vendimin e kuvendit të 11 dhjetorit dhe të referendumit të 18 dhjetorit. Askush nuk mund ta mbajë shtëpinë e tyre me forcë dhe ta kthejë në bunker, në një kohë që ajo duhet jetë shtëpia e fjalës së lirë. Shtëpia fjalës së lirë, zoti Spaho, por ditën e sotme nuk janë lejuar që të futen brenda as deputetët e Partisë Demokratike. Pam zotin Noka e të tjerë që tentuan të futen brenda, por nuk e lejuan. Madje zoti Bardhi thotë që fillimisht duhet të merret leje nga administrat. Go, ditën e shtunë në 8 janar do të jenë me mira demokratët që do të vinë selinë e Partisë Demokratike dhe do të ushtrojnë të drejtën e tyre, vullnetin e tyre, vendimin që ata kanë marrë për ta shkarkuar Bashën dhe për ta larguar nga selia e Partisë Demokratike. Po ju siguroj që asnjë përpjekje për ta mbajtur me forcë nuk ka për të funksionuar. Këta demokratë ju kujtoj në vitin 1990 rëzuan diktaturën, jo më të nxjerrin jarë zyres në mënyrë paqësore bile një peng të Edi Ramës si kurse është Lulzim Basha. E qartë, por saktësisht, çfarë do ndodhë me datë 8 janarë? Është thirrur një protestë kombëtare e dyta kjo, në harkun kohor të një muaj. Po, se çfarë do të ndodhë dhe eksaktësisht letja lëmë demokratëve, vullnetit të tyre. Por, ajo që më t'ju them, është rezultati që selia do t'i kthehet atyre që ju takonë. Antarësisë Partisë Demokratike. Zotis Pao, dhe aty do të instalohet Komisioni i Rithemelimit të PD-s, i cili do të veprojë në përputhje me vendimet e kuvendit të datës 11 për të mbajtur zgjedhjet në PD, zgjedhjen e kryetarit të ri dhe të organeve të reja drejtuese të Partisë Demokratike. E qartë, por që të sqarojmë edhe një moment, pasi mediat të cilat historikisht e kanë sulmuar Partinë Demokratike dhe që sot janë në mbrojtje të kryetarit të shkarkuar se forcë politike, zotit Lulzim Basha, thonë se me 8 janar priti që të ketë dhunë. Ky mund të jetë një skenar i Edi Ramës dhe pengu të Lulzim Basha. Por të jenë sigur që çdo lloj skenari për destabilitet
do t'i qoj ata në koshin e turpit të historisë. Demokratët do të vinë në mënyrë paqësore për të marrë atë që ju takon selinë e partisë së tyre, Partisë Demokratike. E qartë, por në Kuvendin Kombëtar të Partisë Demokratike të 11 dhjetorit është votuar për shkarkimin e Lulzim Bashës me 4.446 vota, nëse nuk gaboj. Ndërsa, vendimi për shkarkimin e Zotit Basha u ratifikua në referendumin e Partisë Demokratike të 18 dhjetorit, ku ishin saktësisht 23.385 vota pro shkarkimit të Bashës. Basha nga ana ti nuk e njeh këto vendime. Nuk i njeh sepse është peng i Edi Ramës, është kapur me dosje, është kapur me interesa ekonomike, është kapur me interesa financiare. Ju e keni parë edhe këto ditët e fundit, po? Media të ndryshme kanë shkruar për interesat e familjes tij, të themi në portin e Durrësit, në ndërtimin po? E portit të Durrësit, ku firma e kunatit të Bashës, Moveo, në cilën ai ka rreth 40% të aksioneve së bashku me vjerin e Bashës, përfaqësohet nga të njëjtët njerëz, nga tre individ, të cilët përfaqësojnë edhe kompaninë që do të ndërtoj portin e Durrësit. Dhe media, edhe sot kishte një artikull, në mos gaboj Gazeta Shqip, i referoj burimeve nga qendra kombëtare e regjistrimit të biznesit. E qartë, por... Kështu që po? Këto lloj interesash e bëjnë që të kaloj në veprime të tilla anormale, të pa një orën më përpara në ndonjë forcë politike, për të mbajtur karriken me çdo kusht. Kur thoni, e bunkerizon, po? E blindon selinë, ndryshon bravat, që... blindon dyert, vendoset adeziv në pjesën jashme që të mos duken punimet brënda, nuk lejon median që të shoh të futet brënda ambienteve të selisë e Partisë Demokratike, nuk lejon as deputetet madje. Por, momenti por, është, më thatë Zoti Spaho, më thatë që është kapur me dosje dhe me afera financiare. Më përmendet rasin e portit e Durrësit, a është rasi izoluar kë? Kë nuk është rast një izoluar, po të shikosh prap media dhe po t'i referohesh. Po t'i referohemi media firmat, se është që në momentin që kanë shtrënguar firmat, duar Zoti Basha me kryeministrin Rama me 17 maj të 2017-s, në vijim ka qenë për çështjen e pallatit në Vlorë, për kur u lajmërua protestë në rrugën e Kombit tek Trau, më pas është edhe çështja e portit të Durrësit. Këto të treja janë artikuluar gjërësisht në media. Po jo vetëm këto, ju shikoni si mbas raportimit të medjeve, po shikonja për njërën nga kompanit, se janë shumë bi 20 kompanit të kunatit të ti, për gjatë 2 viteve të fundit kishte pasur fitime disa milion euro, që të cilat rrjedhin sigurisht nga kontratat qeveritare që marin. E qartë, po për dosjet, për cilat dosje e keni fjallën? Po ju e dini që tashmë është kërkohet nga prokurori belg, nga prokuroria për të pyetur rreth çështjes së Toyota Yaris, të cilën ai e ka deklaruar në kuvendin e Shqipërisë. Është thirrur disa herë dhe nuk ka deponuar. E fundit ishte në 17 dhjetor dhe prap nuk u paraqit me sebepin gjoja të antikuvendit që do të mbante. Po kështu, ju e dini edhe dosjen e Nik Muzinit, për të cilën ka të hapur dosjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe po kështu janë dërguar materiale edhe në prokurorinë shqiptare, por që me sa duket prokuroria e ka mbyllur të çështjen. E qartë, për prokuroria belge ende jo, pasi në fashiku që ka dërguar në Ministrinë e Drejtësisë thuhet që në rast se nuk jep dëshminë e tij Zoti Basha, mund të merret edhe me forcë. Po sigurisht një prokurori që nuk është e influencuar politikisht si ajo belge do t'i shkojë çështjes deri në fund. Në dallim nga prokuroria shqiptare, e cila merr vendime bazuar mbi urdhra politik.
E qartë, por duke qëndruar në fakt tek çfarë ndodh brenda Partisë Demokratike, përpos rasteve për shembull kapjes financiare siç thoni ju dhe kapjes me dosje nga ana e Ramës që siç artikulon vazhdimisht Komisioni i Rithemelimit, Basha shpengiti, pavarësisht këtyre dy ngjarjeve, ai ka shpërsuar edhe tone të ndaj jo vetëm Komisionit të Rithemelimit, por çdo person i cili mendon ndryshe nga ai. Është diçka karakteristike e atyre cilët e shohin që po ju vjen fundi, gjuha është ashpërsuar mjaft, madje edhe ndaj Zotit Berisha, a thua nuk ishte ky Zoti Berisha kur u emrua tre herë ministër në qeverinë e tij, edhe kur i vuri të gjitha forcat për ta nxjerrë kryetar të bashkisë të Tiranës në vitin 2011, e më pas kur i dha drejtimin e Partisë Demokratike. Sot dëgjon çudira nga goja e tij duke akuzuar jo vetëm Zotin Berisha, por të gjithë bashkëpunëtorët dhe grupin e veçanërisht Komisionin e Rithemelimit me epitete nga më ofenduset. Është karakteristikë, u thashë, e njerëzve cilët e shohin që po vjen fundi dhe përpiqen të kapen pas çdo fije shprese me mendimin se do të arrijë që të ruaj kariken dhe atë që ai e konsideron që Gjoja është kryetar i kësaj partie, por që në fakt ai sot është vetëm deputet i thjesht, pasi kuvendi e ka shkarkuar dhe është ratifikuar nga antarësia e PD-s. E qartë, por tek denoncimet ndaj Zotit Basha, ju personalisht, a i keni kërkuar ndonjëherë informacion Zotit Basha për çështjen e Toyota Yaris? Ne nuk kemi diskutuar këtë çështje në PD. Madje edhe ne u kapëm të befasuar nga mënyra se si u ngrit dhe e shpalli në kuvendin e Shqipërisë. Faktet që kanë dalë në media më vonë kanë treguar që aksioni u dekonspirua dhe Basha refuzon që t'japë emrin e personit i cili e informoi. Me sa duket, to janë edhe supozime të medias, janë përplasje të klaneve, grupeve kriminale që merren me tregtinë e drogës në vendet të Bashkimit Evropian, në Belgjikë, në Gjermani. E qartë, por gjithmonë duke ju referuar asaj që kanë shkruar mediat. Sigurisht, këto janë edhe informacione mediatike të cilat kanë dalë, madje Syri Televizion ka publikuar edhe fashikujt përse përket prokurorisë belge drejtuar ministrisë së drejtësisë. Por ndalemi disa çaste tek ajo çfarë do ndodh me datë 8 janar, është protesta e dytë kombëtare. Si do merret Partia Demokratike? Unë ju thash, nuk ka skenar, ka vullnet politik të antarësisë Partisë Demokratike. Partit janë organizata vullnetare, bashkim vullnetar njerëzish të një ideali, të një programi. Ata i zgjedhin dhe ata i heqin apo i shkarkojnë drejtuesit e tyre. Në këtë rast, Lulzim Basha është shkarkuar. Nuk arrin dot të mbaj me forcë dhe të kthejnë bunker selinë e Partisë Demokratike kundër vullnetit të shumicës. Është parim i artë i demokracisë që pakica i bindet shumicës. Nëse dëshirojnë që të vazhdojnë në rrugën e tyre, të mos jenë pjesë e Partisë Demokratike, le të shkojnë të krijojnë një parti tjetër. Por ne ju kemi bërë thirrje që të jenë pjesë e Partisë Demokratike, kanë mundësi të kontribuojnë, nuk duam përçarje, por ama duam një parti të vërtet demokratike, opozitare e vërtet e Edi Ramës, e cila të mund të rrëzoj narkoshtetin e ti dhe të rikthej PD-n në pushtet. Deri më sot kemi provuar 4 herë me
Lulzim Bashën dhe katër palë zgjedhje janë humbur. Kupa pastaj u derdh me veprimin që bëri ndaj Zotit Berisha, duke e përjashtuar nga grupi parlamentar me vullnetin e tij personal pa pyetur asnjë prej strukturave. Kështu që ky vullnet politik i shprehur nga antarësia e Partisë Demokratike do të shkojë patjetër në vend. Nuk ka rrugë tjetër. Çfarëdo që skenarit thurin Basha me Edi Ramën, nuk do t'i arrin dot që të pengojnë zbatimin e vullnetit të antarësisë Partisë Demokratike dhe vendimeve të kuvendit të datës 11. E qartë, për pas vendimit të Zotit Basha për shkarkimin e Zotit Berisha nga grupi parlamentar, fillimisht e tha si përjashtim derisa të zbardhet çështja e non gratas, por me 11 dhjetor, në momentin që po mbahej Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike, pranë selisë së kësaj force politike ishin vendosur autoblinda të forcave reneja. Por me 8 janar, a mendoni se do jetë një skenar i tillë? Do të jetë gabim i rënd i Edi Ramës, nëse do të dërgoj forca policore për të mbrojtur pengun e ti. Por edhe nëse do të bëj një gjithë til, të mos kujtoj se do të ashtoj do të pengun. Mos kujtoj se të ashtoj Bashën. Demokratët, ju thash, kanë rëzuar diktaturën në vitin 1990. Kështu që ajo forcë politike e cila ka një histori të tillë nuk mund të pengohet nga skenarët destabilizues që mund thuri Rama me Bashën. E qartë, por po Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike ka dalë me një deklaratë dhe i paralajmëron ndaj çdo skenari destabilizues që mund të ndërmarrin. Ata do të shkojnë në koshin e dhe do të mbeten turpi historisë. Zoti Spaho, nëse synojnë të tilla gjëra. Zoti Spaho, është aluduar në fakt se ajo që ka po ndodh aktualisht në Partinë Demokratike dobson këtë forcë politike. Realisht, foltorja a e rivitalizoi këtë forcë politike? Nuk mendoj që e dobson, përkundrazi, ju e keni parë. Nuk kanë kaluar shumë muaj nga humbja e zgjedhjeve të 25 prillit. Por se çfarë energjie ka buruar nga lëvizja e foltores. Pse? Sepse njerëzit sojnë shpresë që PD-ja mund të vijë në pushtet. Kjo shpresë kishte vdekur me Lulzim Bashën. Me Zotin Berisha, ata kanë një histori të tërë, vetëm zgjedhjet përgjithshme kanë fituar 4 herë. Përgjatë tyre 30 vjetëve. Dhe din që ai është një njeri i fjalës së mbajtur, i aksionit. Njeri që vendos objektiva dhe i realizon. Për këtë arsye, demokratët ju bashkuan foltores në mënyrë masive dhe e mbështetën atë. Kështu që unë nuk mendoj që PD-ja do të dalë më e dobët, përkundrazi, do të dalë më e fort, do të jetë një opozitë e vërtet ndaj regjimit të Ramës, dhe me njëherë pasi të zgjidhen këto çështje brenda Partisë Demokratike, do të filloj aksioni i protestave të pandërprerë ndaj Edi Ramës. Zoti Spaho, si është vendimi tuaj? Fare mirë. E di fare mirë këtë dhe prandaj kjo është edhe një nga arsyet që i bashkohet përpjekjeve të Bashës për të ruajtur pluralizmin fasadë. E di shumë mirë që e kam fare të lehtë me Bashën sepse ka pengun e tij dhe e di se çfarë do ta presi me Berishën në kryet Partisë Demokratike. E qartë. Zoti Spaho, falenderoj që ishit në Syri televizion. Faleminderit juve.